Parashikimi i motit për ditën e sotme, 1 nëntor 2023. Për ditën e mërkurë pritet një përmirësim i lehtë i kushteve atmosferike për vendin tonë, si pasojë një situate pas frontale, moti parashikoj fillimisht me këthjeli me sile alterni me vranësirash, pasorve të mezditës, moti me vranësira mesatare dhe të dendura. Në orë të mbrëmjes, vranësira do të shëqyrohen edhe me reshqje shiu me intensitet ullët dhe lokalisht mesatar në formën e shtrëngatave në pjesën më të madhe të vendit. Eira do të fryelet me drejtim nga kuadrati jugut me shpejtësi mesatare, nga 5 metër në sekund, duke shëshuruar me valzim në detet forcës një balë. Temperaturat parashikojë në zonat malore nga 9 në 9.10 gradë Celsius, në zonat e ulta e 1.10, 26 gradë Celsius dhe në zonat bregdetare 3.10, 25 gradë Celsius.